Pas përmbytjeve masive, uji në qytetin e Lezhës është tërhequr duke lënë pas baltën dhe kaosin. Ndërkohë dëmet materiale janë të mëdha. Për shkak të vërshimit të ujit, shumë njësi tregtare në Lezhë u përmbytën e përpasoi malli që kishin u dëmtua. Tregtarët akuzojnë autoritetet për mosmarrje të masave në kohë. Mi e shkaktu shumë probleme, sidomos në valigje, në të tjere, sepse ujit ka kalu gati 70 cm. E keqja është se nuk kanë marrë masa me vu një pompë atje, me kalu ujit jashtë, si nga bashkia dhe nga pronari i tregut. Ne takset e paguim regullisht. Duke unë, në bitë 2-3 milion janë bërë damë si i kena hedhë ke kazane. Dhe dhe sa dush jam ti marrë do të sa mi pastru në shpinë që se bakë. Po ashtu dëme të shumta mësohet se ka pasur edhe në kulturat bujësore, si dhe në blegtori. Ndërkohë në qarkun Shkodër, sipërfaqja e përmbytur raportohet të jetë 1100 hektar tokë bujësore, ndërsa problem mbetet zona e Obotit.